Mollën ndalume për komunistët pas përkrahjes së Luisit ndaj Bennett Becit, shpërthen aktor i njohur, me ato mund të blesh dy këngëtar, por jo Shkodrën. Pas përkrahjes së Bennett Becit nga ish banori i Big Brother VIP Albania, Luis Elli, ka reaguar aktori Julian Deda, me anë të rrjeteve sociale ky fundit i drejtohet Becit se me ato para mund të blej vetëm dy këngëtar, por jo Shkodrën. Në një reagim në rrjetet sociale, Deda i drejtohet Benetit se me fjalët se me parat e ti mund të blej maksimumi dy këngëtar, por jo Shkodrën dhe Shkodranët. Ka një ligj të pashkruar që është Shkodra është mollë ndalueme për komunistët dhe përjedhoi edhe për socialistët. Lodheni kot në Shkodër, nuk fitohet me legen lëqe pushteti. Me ken Shkodran është titull, nuk është kollaj me mark të titull, mor shoku Beno. Të qenurit Shkodran nuk e blen dot me lek pushteti. Me ato lek mund të blesh maksimumi dy këngëtar, por jo Shkodrën dhe Shkodranët. Po ta them edhe një sekret të shoku Beno. Socialistët Shkodran pak ti gërvishësh, dalin demokrat, kështu që kot lodhesh. Shkruan Julian Deda, mëtej aktori i kërkon kandidatit të koalicionit, bashk fitojnë për Shkodrën, Bardh Spahis të fitoj edhe njëherë bashkin. Bardh Spahia taksirate ke me fitu edhe njëherë atë bashki dhe mos haro pasi ta fitosh. Mere Benon hype në kalat Rozafës dhe tregoja pak Shkodrën, pastaj zbrite poshtë dhe nise për Tiranë, shkruan Deda.